tërboj Britanin me dasmën 50 milion euro të vajzës, falimenton dhe bie në burg vëllai miliarder, aty të ri. Ajo është një nga historitë që shpesh i shohim vetëm në për filma. Pramod Mittal, një nga njerëzit më të pasur në Britani, i cili vetëm për vajzën e tij disa vite më parë, harxhoi plot 50 milion euro, ka përfunduar në burg. Ai falimentoi dhe raportohet se ka borx 130 milion euro pasi u përfshi në një hetim për pjesëmarrje në krim të organizuar me një kompani boshnjake. Vëllai i tij, Lakshmi Mittal, prodhuesi më i madh në botë i çelikut, pasuria të cilit është diku tek 7 miliardë euro dhe është i 19-ti në listën e më të pasurve në Britani, ka befasuar ndërkohë. Ai nuk është i gatshëm të paguajë për lirimin me kusht për vllajën e tij. Një burim i tha The Times. Ata nuk janë më shumë të afërt me njëri tjetrin. Lakshmi nuk e sheh pse ai duhet të jetë përgjegjës financiarisht për vllajën e tij. Ky borx nuk ka asnjë lidhje me të. Pramod Mittal tërboi Britanin 7 vite më parë me dasmën e vajzës së tij. E mbajtur në Barcelonë, ajo zgjati 3 ditë dhe pati mbi 500 të ftuar, ndërsa dasma kushtoi plot 50 milion euro. Vëllai i tij, me të cilin duket se ka rivalitet të fortë, Lakshmi thuhet se kishte harxhuar 40 milion euro për dasmën e vajzës së tij, Vanisha, në Pallatin e Versailles në vitin 2004, në të cilin këngëtarja e njohur Kylie Minogue dha një shfaqje ndërsa fishekzjarret u vendosën në kullën Eiffel. Dhe Pramod Mittal, për inat vëllait të tij, mendoi të bënte një dasmë edhe më të madhe. Vetëm se tani është në telashe dhe ndihma e të vëllait do t'i bënte të pun, duke qënë se mund të qëndroj në burg për një kohë të gjatë, ndërkohë që ka umbur dhe gjithë pasurinë e tij.